Surja El Gafir. Mekase. 85 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Ha. Mim. Shpallja e këtij libri është prej Allahut, të plot fuqishmit dhe të gjithë dijshmit. Falesi të gjunaheve dhe pranuesi të pendimit që dënon ashpër, si edhe zotruesit të të mirave. Nuk ka zot tjetër të vërtet përveç ti, dhe tek ai do të kthehen të gjithë. Askush nuk i vë në dyshim shpalljet e Allahut përveç atyre që nuk besojnë. Prandaj mos të mashtroj ty bredhja e tyre në përbotë. Në të vërtet, edhe para tyre i mohoj shpalljet dhe mrekullit e Allahut populli i Nuhut, e po ashtu edhe grupet e tjera pas ti. Se cili popull u përpoq ta mundonte të dërguarin e vet dhe ta mohonte të vërtetën me kundërshtime të rreme, andaj unë i dënova ata. E si ka qenë dënimi im. Dhe kështu, fjala e Zotit tënd do të përmbushet për jo besimtarët. Ata do të jenë vërtet banor të zjarrit. Ata engjëj që e mbajnë fronin dhe ata që janë rreth ti e madhërojnë Zotin e tyre me falënderim dhe i besojnë atij. Ata lypin falje për besimtarët duke thënë: O Zoti ynë, ti përfshin çdo gjë me mëshirën dhe dijenin tënde. Prandaj, fali ata që janë penduar e që ndjekin rrugën tënde dhe ruaj ata prej dënimit të zjarrit flagërues. O Zoti ynë, shpjeri ata në kopshtet e Adnit, të cilat ua ke premtuar, së bashku me të devotshmit prej prindërve të tyre, bashkëshorteve të tyre dhe pasardhësve të tyre. Ti je i plot fuqishmi dhe i urti. Dhe shpëtoj ata nga e keqja. Atë që ti e shpëton nga e keqja atë dit, ti e ke mëshiruar. E ky me të vërtet është shpëtimi i madh. Atyre që kanë mohuar, do t'u thuhet: urrejtja e Allahut ndaj jush është më e madhe se urrejtja juaj ndaj vetvetes, kur jeni thirrur në besim, por keni mohuar. Ata do të përgjigjen: O Zoti ynë, na ke bërë të vdesim dy herë dhe na ke ngjallur dy herë. Tani i pranojmë gjunahet tona. Prandaj, a ka ndonjë rrugdalje nga xhehenemi? Atyre do t'u thuhet: ju keni pësuar këtë fat, sepse kur thirrej Allahu i vetëm, ju mohonit, por kur i shoqërohej atij diçka tjetër në adhurim, ju besonit. Sot, gjykimi i përket vetëm Allahut, të lartit e të madhërishmit. Është ai që ju tregon shenjat e tij dhe ju zbret riskun prej qiellit. Por askush nuk e kujton këtë, përveç atyre që kthehen tek ai të penduar. Andaj, lutjoni Allahut me adhurim të sinqert për të, edhe nëse këtë e urrejnë jo besimtarët. A i është zotëruesi cilësive më të larta dhe Zoti i fronit. A i e dërgon shpalljen me urdhërin e ti tek ata që ka zgjedhur prej robërve të vetë, për t'i paralajmëruar për ditën e takimit me atë. Për ditën kur ata do të paraqiten të zbuluar, kur asgjë e tyre nuk do të jetë e fshehtë për Allahun. Kujt i përket pushteti i asaj dite? Allahut, të vetmit, nga dhënjimtarit. Atë dit, çdo njeri do të shpërblehet si pas asaj që ka punuar. Atë dit, nuk ka pa drejtësi. Allahu me të vërtet është i shpejt në llogari. Paralajmëroj ata për ditën e afërt të gjykimit, kur zemrat do t'u vinë deri në fyt prej pikëllimit. Për njerëzit e këqinj, nuk ka asnjë mik të afërt
dhe as ndërmjetësues të pranueshëm. Allahu e di shikimin e përdhjedhur të syrit dhe atë që fsheh zemra. Ai gjykon me drejtësi, ndërsa idhujt të cilëve u luten përveç ti nuk gjykojnë asgjë. Vërtet Allahu dëgjon dhe sheh çdo gjë. A nuk kanë udhëtuar ata në për botë që të shohin se si ka qenë fundi i atyre që kanë jetuar më parë, kombe shumë herë më të fuqishëm dhe me më shumë gjurmë, përmendore, ndërtime, se këta? Allahu i dënoi për shkak të gjunaheve të tyre, dhe ata nuk patën askënd që t'i mbronte prej dënimit të Allahut. Kjo ndodhi, sepse atyre u vinin të dërguarit me prova të qarta, por ata nuk u besonin. Prandaj Allahu i dënoi. Vërtet që ai është i fuqishëm dhe ndëshkon ashpër. Më parë, ne e dërgua Musain me mrekullit tona dhe me një autoritet të qartë te faraoni, Hamani dhe Karuni, por ata thanë, ky është magjistar dhe gënjeshtar. Dhe kur ai u solli atyre të vërtetën prej nesh, ata thanë, vritini djemtë atyre që i kanë besuar atij dhe lërini të gjalla vajzat e tyre. Por kurthet e mohuesve janë të dënuara të dështojnë. Faraoni tha, më lini ta vras Musain, e ai le ta thras në ndihmë Zotin e vet. Unë vërtet druhem mos ai do t'ju andryshoj fen tuaj, ose do të shkaktoj trazira në tokë. Musaj tha, unë i lutem Zotit tim dhe Zotit tuaj për të më mbrojtur prej çdo mendje madhi që nuk beson në ditën e llogarisë. Por një njeri besimtar nga të afërmit e faraonit, i cili fshihte besimin e vet, tha, vallë, do të vrisni një njeri vetëm se thot, Allahu është Zoti im? Ndërkohë që ai ju ka sjell shenja të qarta prej Zotit tuaj. Nëse është gënjeshtar, ati i përket dënimi i gënjeshtrësë vet, e nëse është i drejt, atëherë juve do t'ju godas diçka prej asaj me të cilën ju kërcënohet ai. Vërtet, Allahu nuk e udhëzon në rrugë të drejtë atë që e tepron me të këqija dhe është gënjeshtar. O populli im, sot juve ju përket pushteti i tokës, por kush do të na mbroj nga dënimi i Allahut kur ai të na bjerë neve? Faraoni tha, unë ju tregoj vetëm atë që shoh dhe ju udhëzoj vetëm në rrugën e drejtë. Atëherë, ai që ishte besimtar tha, o populli im, unë druaj që do t'ju arri dënimi si popujve të mëparshëm, ashtu si që ka qenë për popullin e Nuhut, për fiset Ad e Themud, dhe për breznit pas tyre. Allahu nuk synon pa drejtësi për robrit e vetë. O populli im, unë i druhem vërtet ditës kur do të thërrisni njëri tjetrin, ditës kur nga frika do të ikni prapa, pa pasur askënd që t'ju mbroj nga dënimi i Allahut. Atë që Allahu e shpije në humbje, nuk mund ta udhëzoj kush. Shumë kohë më parë, juve ju pati ardhur Jusufi me prova të qarta, por ju vazhdimisht dyshonit në atë që ju kishte sjell ai. E kur ai vdiq, ju that, Allahu nuk do të nisë më të dërguar pas ti. Ja, kështu Allahu e shpije në humbje çdo kënd që e kalon kufirin në të këqija dhe dyshon. Ata që i kundërshtojnë shpalljet e Allahut, pa pasur asnjë provë, janë të urryer në sytë e Allahut dhe në sytë e atyre që besojnë. Kështu Allahu i avulos zemrën çdo mendje madhi e dhunuesi. Dhe faraoni tha, o Haman, ndërtoma një kull që ti arri rrugët e qiellit, e të shoh Zotin e Musait,
sepse jam i bindur se ai, Musaj, gënjen. Kështu, faraonit ju duken të bukura, veprat e tij të shëmtuara, dhe u shmang nga rruga e drejt, por dredhia e tij e qoi vetëm në rënim. Ai që ishte besimtar, tha, o populli im, më pasoni që unë t'ju udhëzoj në rrugën e drejt. O populli im, në të vërtet, jeta e kësaj bote është vetëm kënaqësi e përkohshme, ndërsa jeta tjetër është shtëpi e përherëshme. Ata që bëjnë vepra të këqija, do të dënohen vetëm sipas veprave të bëra, ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, qofshin meshkuj apo femra, do të hyjnë në xhenet. Aty do të begatohen pa kufizim. O populli im, ç'është kjo? Unë ju thërras në shpëtim, ndërsa ju më thërrisni në zjarr? Ju më thërrisni që të mohoj Allahun dhe t'i shoqëroj atij në adhurim zotat të tjerë, për të cilët nuk di asgjë, ndërsa unë ju bëj thirrje të adhuroni të plot fuqishmin, falësin e madh. Pa dyshim, zotave drejt të cilëve më ftoni ju, nuk mund të lutesh as në këtë botë, as në tjetrën. Kthimi ynë është tek Allahu. Ata që e teprojnë me të këqija, do të jenë banor të zjarrit. Ju, së shpejti do të kujtoni atë që po ju them. Unë çështjen time i ja lë Allahut, sepse ai i sheh vërtet robërit e vet. Dhe Allahu e ruajti atë prej të këqijave dhe kurtheve të tyre. Ndërsa i thtarët e faraonit i kaploi dënimi i vrazhd. Ata do të qohen para zjarrit në mëngjes dhe mbrëmje, në jetën e varrit, e kur të arrijë ora e kiametit, do të thuhet: hidhni i thtarët e faraonit në dënimin më të rënd. Edhe kur të grinde në zjarr të doptit, do të thonë prorve që madhështoheshin: ne ishim i thtarët tuaj, ndaj a mund të shmangni prej nesh një pjesë të dënimit ton? Ata që madhështoheshin do të thonë: të gjithë ne jemi në zjarr, Allahu tashmë i ka gjykuar robërit e tij. Dhe ata që gjenden në zjarr do të thonë rojtarve të xhehenemit: lutjuni Zotin tuaj që të na lehtësoj dënimin, qoftë vetëm një ditë. Ata do të përgjigjen: vallë, a nuk ju kanë sjellë të dërguarit tuaj prova të qarta? Ata do të thonë: po, është vërtet. Do të thuhet: atëherë, thërrisni për ndihmë. Por thirrjet e tyre do të jenë të kota. Sigurisht, ne do t'i ndihmojmë të dërguarit tan dhe besimtarët, si në jetën e kësaj bote, ashtu edhe në ditën kur do të sillen dëshmitarët. Atë ditë, keqbërësve nuk do t'u bëj dobi shfajsimi i tyre. Ata i pret mallkimi dhe një vendbanim i shëmtuar. Ne i kemi dhënë Musait udhëzimin ton dhe u kemi dhënë në trashëgim bijve të Izraelit librin si udhërrëfyes dhe këshill për mendarët. Andaj, bëhu i durueshëm ti, o Muhammed, sepse pa dyshim premtimi i Allahut është i vërtet. Lutju Zotit për faljen e gjunaheve të tua dhe lartësoje Zotin tënd me falenderim në mbrëmje dhe mëngjes. Ata që polemizojnë për shpalljet e Allahut pa pasur kur far prove, kanë në zemrat e tyre vetëm mendje madhësi, e cila nuk do t'i shpjerë në qëllimin e tyre. Prandaj, kërko mbrojtje prej Allahut. Me të vërtet, ai i dëgjon të gjitha dhe i sheh të gjitha. Krijimi i qiejve dhe i tokës është më i madh se krijimi i njerëzve,
por shumica e njerëzve nuk e di. Nuk janë njësoj i verbri dhe ai që sheh. As ai që beson e bën vepra të mira, nuk është i barabart me atë që bën keq. Sa pak që mendoni. Sigurisht që ora e kiametit do të vijë. Për këtë s'ka dyshim, por shumica e njerëzve nuk besojnë. Zoti juaj ka thënë: lutmuni mua se do t'ju përgjigjem. Me të vërtet, ata që tregohen me ndjemdhenjë e nuk duan të më adhurojnë, do të hyjnë në xhehenem të poshtëruar. Allahu e ka bërë natën që ju të pushoni, ndërsa ditën e ka bërë të ndritshme për të parë. Vërtet Allahu është dhurues i madh ndaj njerëzve, por shumica e tyre nuk janë mirënjohës. Ija, ky është Allahu, Zoti juaj, krijues i gjithçkaje. S'ka zot tjetër të vërtet përveç ti. Atëherë, si largoheni prej ti? Kështu largohen ata që i mohojnë shenjat e Allahut. Allahu është ai që ju a ka bërë tokën vendbanim e qiellin kulm. Ju ka dhën formë e ju a ka përsosur atë dhe ju ka furnizuar me ushqime të mira. Ja, ky është Allahu, Zoti juaj. Qoftë i lartësuar Allahu, Zoti i botëve. Ai është i përjetëshmi. S'ka zot tjetër të vërtet përveç ti. Prandaj, lutjuni vetëm ati, duke ju drejtuar me adhurim të sinqert. Qoft i lavdëruar Allahu, Zoti i botëve. Thuaj, o Muhammed, mua më është ndaluar të adhuroj atë që adhuroni ju, për pos Allahut, pasi më kanë ardhur provat e qarta prej Zotit tim, e më është urdhëruar që ti nënshtrohem Zotit të botëve. Është ai që ju ka krijuar prej dheut, pastaj prej pikës së farës, e pastaj prej droçkës së gjakut. Ai ju bën që të lindni si foshnje, pastaj të arrini moshën e pjekurisë, e pastaj të bëheni pleq, ndonëse disa prej jush vdesin më herët, me qëllim që të plotësoni afatin që ju është caktuar të jetoni dhe që të arrini të kuptoni. Është ai që ka në dorë jetën dhe vdekjen. Kur ai vendos diçka, vetëm thot për të: bëhu, dhe ajo menjëherë bëhet. Ai sheh ata që polemizojnë për shpalljet e Allahut, se si largohen nga rruga e drejtë. Ata që kanë mohuar librin dhe mesazhet që i kemi sjellë me të dërguarit tan, do ta marrin vesh të vërtetën kur t'u vihen vargonjë në qafë dhe të cilën me zinxhir në ujë të val e pastaj të digjen në zjarr. Pastaj atyre do t'u thuhet: ku janë ata që i adhuronit në vend të Allahut? Ata do të përgjigjen: na kanë braktisur. Vërtet ne nuk pas kemi adhuruar asgjë më parë. Ja kështu Allahu i shpije mohuesit në humbje. Ky dënim është për shkak se gëzoheshit në tokë pa kur farë të drejte dhe nga që keni qenë të ndërkryer. Hyni në dyert e xhehenemit për të qëndruar për herë në të. Sa i shëmtuar që është vendbanimi i mendjemdhenjve. Andaj, bëhu i durueshëm, se premtimi i Allahut me siguri që do të përmbushet. E nëse të tregojmë ty, o Muhammed, diçka nga dënimi që u kemi premtuar atyre, apo nëse të lëmë të vdesësh para kësaj, ata te ne do të kthehen gjithsesi. Edhe para teje, o Muhammed, ne kemi nisur të dërguar për disa prej të cilëve të kemi treguar ty, e për disa të tjerë nuk të kemi treguar.
asnjë i dërguar nuk mund të sjellë ndonjë mrekulli veçse me lejen e Allahut. Dhe kur të vijë urdhri i Allahut, do të gjykohet me drejtësi, e atëherë jo besimtarët kokfort do të shkatërrohen. Allahu është ai që ka krijuar për ju kafshët, në mënyrë që disa prej tyre t'i shaloni, e disa të tjera t'i përdorni për ushqim. Ju përfitoni prej tyre në shumë mënyra. Ato ju çojnë ku të keni nevojë, duke ju mbartur në për tokë, si që mbartin anijet në për det. Dhe ai ju tregon shenjat e ti, që tregojnë se ai është një zot i vetëm. Prandaj, cilat shenjat të Allahut i mohoni ju? Vallë, a nuk kanë udhëtuar ata në për botë për të parë se si ka qenë fundi i atyre që kanë jetuar më parë? Ata kanë qenë më të shumët, më të fortë dhe kanë lënë më shumë gjurmë në tokë, por nuk u ka bërë as pak dobi ajo që kishin fituar. Kur të dërguarit e tyre i u solën prova të qarta, ata u mburrën me diturinë që zotronin vetë, por shumë shpejt i goditi ajo me të cilën talleshin. Dhe kur pan dënimin ton, ata than: tani, ne nuk besojmë në askënd tjetër veç Allahut, dhe i mohojmë idhujt që ja shoqëronim atij në adhurim. Por besimi i tyre nuk u solli kur far dobije kur pan dënimin ton. I till është ligji i Allahut që ka vepruar gjithmonë midis robërve të tij. Të humbur kanë qenë jo besimtarët.